Mendu tha që mbrëm para banorve të komunës e Zhelinës në kuandrë të fushatës së zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, kritikoj ashpër Ali Ahmetin për rrenat e zonës së lirë ekonomike, ku si pas tha që i tre herë është hedhur gurë themeli dhe asgjë nuk funksionon. Ali Ahmetin mbrëm tha se do të bëj zonën e lirë ekonomike, këtu tre herë ka hudh themelin, ende nuk funksionon asgjë, ti themi urime, urime, urime. Ahmeti tha se do t'i bëj 7000 punësime në zonën e lirë ekonomike në Tetov, 7000 rena, urime, urime, urime. Tha se gjuhën shqipe do ta bëj zyrtare prap rena, urime, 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 tha Thaçi. Para qytetarëve të komunës së Zhelinës u shpreh dhe kandidati për deputeti zonës së Zhelinës Salionuzin, ndërsa në poroj foli dhe kandidatja Mirale Ferati.